Brenda vitit pritet që në fshatin Kosmaç të bashkisë Vaudejës të nisë faza e pare e blerjes së pajisjeve për mbajtjen e fruta përimeve të stazhinuara në 12 muaj, si dhe e krijimin e mundësive për të bërë reçel nga frutat e zonës. Krahas kësaj, nisë tenderimi për fabrikën e përpunimit të bimëve të gjelbërta për t'i kthyer ato në pleh organik. Ky është një model i cili është aplikuar në bashkinë e Cerrikut dhe sipas Babanit po punohet me këtë bashki për të marrë këtë model i cili në kohë krize ku çmimi i plerave organik janë rritur, do të ishte ndihmë për fermerët. Kjo është pika më e rëndësishme, se është një pikë që bën zhvillimin, është një pikë e kërkuar prej 30 vitesh dhe ne normalisht e kemi tenderuar dhe do të bëhet pika grumbullimit të perimeve. Po ku krahas kësaj po punojmë edhe për një projekt tjetër ku do të bëjmë edhe komposton e bimbe të gjelbërta që t'i kthejmë në pleh organik. Po shofim i fije po edhe me pjesën e Cerrikut, pse e kanë realizuar këtë projekt, dhe normalisht atometje bujësore që fermerët kanë, me që edhe plehrat kimike kanë shku shumë shtrajt, ne mendojmë këtë të bëjmë edhe si punë sociale, ku të punësojmë disa familje që tregu i punës nuk i kërkon, dhe janë me asistencë. Normalisht, të krye mundësin e heges prendim së ekonomike dhe t'i kalojmë me një punë sociale. Fabrika e përpunimit të frutave do të ishte një hap i rëndësishëm në ndim të fermerve të zonës të Kosmaçit, të cilët çdo vit u shkojnë dëm kuintala me produkte të prodhuara, pasi mundësia tyre për shqitje është vetëm gjatë sezonit të prodhimit. Sipas kryebashkiakut të Vaudejës, kjo fabrik futet në fuqi më një herë pas tenderimit, pasi mjaftojnë ambienti dhe frigoriferet të posaçëm, ndërsa pjesa tjetër është vimësi e projektit.